Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kryeministri i Republikës Maqedonisë së Veriut thotë se është gati në çdo kohë për zgjedhjet parakoshme. Isra Mickoski deklaroi se do të ketë ristrukturim të qeverisë përfshir mundësinë e rishikimit të zëvendës kryeministrave. Me këtë do ta plotësonim ekipin udhëheqës në zgjedhjet e ardhshme parlamentare në pranverë të vitit 2028, por dhe nëse ndodhin të parakoshmet, këtu jemi të gatshëm të dalim dhe një herë dhe të imposhtim kundërshtarët politik, deklaroi Isra Mickoski. Dërgohet për kallëzim penal ish ministri i punëve të brendshme i Republikës Maqedonisë së Veriut nga radhët e LSDM-s Oliver Spasovski, mbi të rëndon akuzat për keqpërdorim të detyrës me pasojë në buxhetin e shtetit gjatë ushtrimit të funksionit të vitit 2021. Sipas akuzës, ish ministri ka shfrytzuar pozitën dhe autorizimet zyrtare për t'i mundsuar një subjekt juridik për kontroll teknik në komunën Saraj të përfitojë pasurinë në mënyrë të kundralishme në shumën prej rreth 5 milion denarësh. Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut miratoi propozimin për shkarkimin e kryeprokurorit Lupço Koçevski. Vendimi i takon tani deputetëve të cilët duhet të votojnë pro ose kundër propozimit për shkarkimin e Koçevskit. Qeveria ndërmori nismën për shkarkimin e Koçevskit prej kohësh, por procesi u ndërprer për shkak të tragjedisë në Koçan. Qeveria theksoi se të gjitha pengesat ligjore janë tejkaluar dhe se pas marrjes së mendimit të Këshillit të Prokurorëve Publik, propozimi për shkarkimin e Koçevskit i dorëzohet deputetëve. Qëllimi ynë mbetet i qartë, forcimi i sundimit të ligjit dhe garantimi i sigurisë së papenguar të autoriteteve të ndjekjes në shërbim të qytetarëve, tha Maria Miteva, zëdhënëse e Qeverisë së Republikës Maqedonisë së Veriut. Koalicioni bashkëqeverisës vlen në Maqedoninë e Veriut e komentoi një lojë të vonuar dhe të paturpshme kërkesën e BDI-s për heqjen nga qarkullimi të librit të gjeografisë 7. Nga vlen thonë se BDI nuk ka asnjë moral që të flasë për gabime në tekstet shkollore ku për 15 vite me radhë ka mbajtur Ministrinë e Arsimit dhe ka lejuar që gjenerata të tëra të rriten me shtrëmbërime, me fyrje dhe me mohime të identitetit shqiptar. Sipas koalicionit vlen, zëvendës ministri i Arsimit, Lulzim Aliu kërkoi verifikimin e menjëhershëm dhe korrigjim pa vonesa të gabimeve, duke treguar se përgjegjësia institucionale është standardi dhe jo faciliteti politik i BDI-s. Rajoni. Kryeministri i detyrë i Kosovës Albin Kurti premton 2 javë para zgjedhjeve rritje të pagës minimale. Ai njoftoi se nga muaji i ardhshëm paga minimale në Kosovë do të rritet në 425 euro bruto nga 350 që është aktualisht. Kurti ka bërë të ditur se faza e dytë e rritjes do të nisë më 1 korrik 2026, kurse paga minimale do të arrijë në 500 euro. Rreth 150.000 punëtorë të sektorit privat do të përfitojnë nga kjo rritje. Pagën minimale e gjetëm 130-170 euro të pandryshuar për më shumë se një dekadë dhe brenda një mandati po e rrisim për të tretën herë, shkruan Albin Kurti. Ministrja në detyrë e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë në Kosovë, Rozeta Ajdari, nuk merr pjesë në seancën e shqyrtimit fillestar në rastin e rezervave të shtetit. Përmes një postimi në profilin e saj zyrtar në rrjetet sociale, ajo deklaroi se në seancën gjyqësore për rastin e rezervave shtetërore nuk shkoi pasi nuk ka pranuar ndonjë thirrje për seancë nga ana e gjykatës. Në momentin që do e pranoj thirrje nga gjykata për seancën e ardhshme do të paraqitem, shkroi ministre Rozeta Ajdari. Kryetari i trupit gjykues Avnisela tha se Ajdarit ishte dërguar ftesa për pjesëmarrje përmes postës, por deri më sot nuk ka marrë përgjigje nëse ajo e ka pranuar ftesën në mënyrë të rregullt. Ambasada e Gjermanisë në Kosovë paralajmëron se nuk do të lejojë fushat partive politike në Gjermani për zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare të 28 dhjetorit. Duke patur parasysh se kemi një diasporë të madhe të Kosovës në Gjermani, dëshirojmë të kujtojmë të gjithë kandidatëve se si rregull organizimet e fushatës zgjedhore nga zyrtarët e huaj në Gjermani nuk lejohen në periudhën më pak se 3 muaj para zgjedhjeve, thuhet në njoftim. Fushata për zgjedhjet e jashtëzakonshme fillon më 17 dhjetor, do të përfundojë më 27 dhjetor. Ky paralajmërim synon të sigurojë respektimin e procedurave ligjore dhe parimeve të neutralitetit zgjedhor për diasporën kosovare. Bashkimi Evropian konfirmon se Komisioni ka ndërmarrë hapat e parë drejtheqjes graduale të masave ndaj Kosovës të vendosura në maj 2023. BE ka bërë të ditur se bloku evropian synon të vazhdojë me heqjen e mëtejshme të këtyre masave. Ajo ka mirëpritur dorëzimin e qetë të qeverisë lokale në 4 komunat veriore dhe ka theksuar se pret që kryetarët e rinj të përfaqësojnë interesat e të gjithë qytetarëve pa dallim. Po ashtu Bashkimi Evropian ka marrë në dieni shpalljen e zgjedhjeve të reja parlamentare që pritet të mbahen më 28 dhjetor, duke nënvizuar rëndësinë e një procesi zgjedhor të administruar mirë dhe konkurrues përfshir certifikimin e partive politike, pjesëmarrjen e tyre dhe akreditimin e mediave nga të gjitha komunitetet. Këshilli i Bashkimit Evropian e përfshiu Kosovën në listën e vendeve të sigurta të origjinës në përpjekje për të përshpejtuar kthimin e emigrantëve, duke bërë më të vështirë për qytetarët nga këto vende të kërkojnë azil në BE.
përveç listës për vendet e sigurta të origjinës, Këshilli arriti pajtueshmëri edhe për konceptin e vendeve të treta të sigurta. Bloku shpreson se këto akte ligjore do ta forcojnë zbatimin praktik të koncepteve kryesore të vendeve të sigurta në legislacionin e BE-s për azil, synimi të cilave është të vendosin procedura më të shpejta dhe më efektive azili për ata që nuk duhet të marrin mbrojtje nga Bashkimi Evropian. Së bashku me Kosovën, në listën e vendeve të sigurta të origjinës janë futur dhe Bangladeshi, Kolumbia, Egjipti, India, Maroku dhe Tunizia. Nevoja për forcimin e bashkëpunimit Kosovë-Shqipëri ishte në thelb të takimit të mbajtur në Prishtinë ndërmjet presidentes Vjosa Osmani dhe presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Vjosa Osmani nënvizon se biseda është fokusuar në forcimin e bashkëpunimit dhe rëndësinë që Kosova dhe Shqipëria të qëndrojnë gjithmonë pranë njëra tjetrës. Ajo ka shtuar se në prag të festave të fundvitit ka përcjellë urimet më të përzemërta për presidenti Begaj, duke shprehur dëshirën që viti i ardhshëm të sjellë më shumë afërsi, bashkëpunim dhe hapa të suksesshëm drejt integrimit evropian për të dy vendet. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri Edi Rama ju bëri thirrje investitorëve të huaj të investojnë në Shqipëri. I pranishëm në Forumin Ekonomik të Tiranës, Kryeministri i Shqipërisë përsëriti dhe një objektivin për antarësim në BE në vitin 2030, duke shtuar se vendi ynë është i qëndrueshëm dhe po ngrihet gjithmonë edhe më shumë. Antarësimi i Shqipërisë në 2030 është absolutisht i mundshëm dhe nuk jemi këtu për të pritur për Evropën, por që ta ndërtojmë Evropën këtu dhe prandaj ne jemi kaq të zellshëm për të ndjekur këtë rrugtim drejt Evropës. Evropa nënkupton institucione standarde dhe nuk është vetëm politika, por është edhe zhvillim. Shqipëria nuk ka qenë kurrë më afër dhe dua të përfitoj nga kjo mundësi që më jepet këtu sot, që gjithashtu të them edhe disa fjalë për investitorët. Ata duhet të kuptojnë të gjithë se momenti është tani dhe Shqipëria është gati për investime të cilësisë së lartë dhe afatgjata. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha pretendon se në prokurorin speciale ka një dosje për kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Një deklaratë për mediat krye opozitës tha se dosja e zëvendës kryeministrit Balluku është ndarë në dy pjesë ku njëra prej tyre është e kryeministrit. Edi Rama ka hallin se është në rradhë pas Lubis, e keni marrë vesh që është ndarë dosja dysh, dosja e Lubis dhe dosja e Rams. Nuk flen më dosja e Rams. Dhe ai tani po bën gjithçka për të përdorur Lubin si parzmore. Sipas ish shefit i qeverisë, kjo është një nga arsyet që Edi Rama nisi një sulm ndaj gjyqtarëve për kërkesat e tyre për rritje rroge. Ish presidenti i Republikës Shqipërisë Bamir Topi reagoi për mediat pas daljes së tij nga Spaku, pyet për çështjen e 21 janarit. Ai kërkoi mirëkuptimin e gazetarëve për të mos zbuluar detaje nga çështja pasi është procedurë e sekretit hetimor. Shiko, tjetë funksioni i prokurisë posaçme është thjesht hetimi për të dalë gjithmonë tek e vërteta. Pra në respekt të institucionit, të respektin tuaj, gjithçka është në fazë hetimi. Unë kam folur pafund, por tani që jam në këtë institucion unë e mbyll me kaq. Jo falenderoj. Ishte Bamir Topi. 6 kandidat janë në garë për avokatin e popullit në Shqipëri. Komisioni i ligjeve shqyrtoi kandidaturat e propozuara nga opozita. Kandidatët që mbeten në garë janë Adriana Kalaja, e cila ka marrë 44 firma deputetësh, Arianita Brau me 35, Besim Dregjoni 34, Ndrit Çabani 35, Skëndera Luçi 30, Tartar Baza 28, ndërkohë që 4 të tjerë janë përjashtuar pasi nuk kanë plotësuar kushtet ligjore. Qeveria italiane ka gati planin për të rijapur qendrat në Shqipëri. Sipas mediave italiane që referojnë Ministrisë së Punëve të Brendshme, plani mund të gjejë zbatim në pranverë nëse marrëveshjet mbi 3 rregullore të reja të miratuara nga Këshilli Bashkimi Evropian miratohen më 17 dhjetor. Hapi tjetër do të jetë miratimi në parlament. Gjadri sipas planit të ministrit të Brendshëm të Italisë, Matteo Piantedosi, do të rihap dyert e qendrës për azil kërkuesit që vijnë nga vendet e sigurta në pritje të përmbushjes së procedurave të përshpejtuara kufitare, duke konsideruar qendrën shqiptare si një qendër kthimi të krijuar në një vend të tretë të sigurt. Falë rregulloreve të reja europiane do të jetë e mundur të ndalohen emigrantët nga vendet e sigurta, aplikimet e të cilëve do të shqyrtohen përmes procedurave të përshpejtuara të kufirit. Bota. Ministri i Jashtëm rus paralajmëroi se Rusia do të përgjigjë çdo dislokimi i trupash europiane në Ukrainë. Moska nuk ka ndërmend të hyjë në luftë me Europën, por është e gatshme të reagojë ndaj çdo pranie ushtarake europiane në vendin fqinj, deklaroi Sergej Lavrov. Kryediplomati rus kritikoi atë që e quajti verbëri politike të pashpresë të Bashkimit Evropian, i cili sipas tij mashtrohet duke besuar se mund ta mposhtë Rusinë. Ndërkohë zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov,
tha se një deklaratë e presidentit Donald Trump lidhur me mosantarësimin e Ukrainës në NATO, territoret e saj dhe humbjen e pozicioneve nga Kievi janë në një linjë me qëndrimin e Rusisë. Japonia ngriti në ajër avion luftarak për të monitoruar forcat ajrore ruse dhe kineze të cilat po kryenin patrullime të përbashkëta mbi hapësirën ajrore përreth vendit. Lajmi u konfirmua nga Ministria Japoneze e Mbrojtjes në një kohë kur tensionet mes Tokios dhe Pekinit janë në rritje. Sipas ministrisë, 2 bombardues strategjik të U-95 me kapacitet bërthamor fluturuan nga deti i Japonisë drejt detit të Kinës Lindore, ku u bashkuan me 2 bombardues kinez H-6 për të kryer një patrullim të përbashkët të gjatë në Oqeanin Pajësor. Më pas, 4 avion luftarak kinez i 16 ju bashkuan formacionit teksa i kaloi mes ishujve japonez, Okinawa dhe Miyako në një korridor ajror që konsiderohet ujëra ndërkombëtare. Qeveria lituaneze ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, shkak janë bërë balonat e lëshuara nga Bielorusia që shkelin hapësirën ajrore. Qeveria lituaneze shpalli gjendje të jashtëzakonshme në 9 dhjetor për shkak të kërcënimit për sigurinë publike që përbënin balonat e kontrabanduara nga Bielorusia. Autoritetet lituaneze kanë akuzuar Bielorusinë se po u lejon kontrabandistëve të përdorin sonda meteorologjike për të kontrabanduar cigare përtej kufirit. Art. Lauta e Malësisë është zyrtarisht pasuri e UNESCO-s. Lajmi është konfirmuar nga ministri Blendi Gonxha. Përmes rrjeteve sociale ai shkruan se Shqipëria mbetet e angazhuar për të ruajtur, promovuar dhe fuqizuar këtë pasuri të rrallë kulturore, duke mbajtur të hapur bashkëpunimin e ardhshëm me Kosovën. Lahuta shqiptare në UNESCO, trashëgimi botërore e njerëzimit. Arti të kënduarit, të luajturit dhe bërja e lautës përfaqësoi një element thelbësor të identitetit në hapësirën shqiptare rurale të kultivuar ndër shekuj në krahinat veriore që nga Malësia e Madhe, Dukagjini, Malësia e Gjakovës, Rugova, Drenica, Plava dhe Gucia. Eposi i kreshnikëve dhe baladat të traditës shqiptare veriore në duart e lautarit kanë shprehur në shekuj virtytet e trimërisë, qëndresës, nderit, besës dhe mikpritjes. Shqipëria mbetet e angazhuar për të ruajtur, promovuar dhe fuqizuar këtë pasuri të rrallë kulturore, duke mbajtur të hapur dhe bashkëpunimin e ardhshëm me Kosovën, thuhet në reagimin e ministrit Blendi Gonxha. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.